Gazetari Elton Qyno ka rikujtuar bisedën në Sky 4 vite më parë mes Behar Bajrit dhe një personi tjetër, teksa ky i fundit i thotë se po vrave Ibrahim Licin, ke marrë shkodrën. Sipas gazetarit, vrasja e Hamza Licit dhe Arlind Pushatit ishte e paralajmëruar, Qyno i bën thirrje SPAK të ndërhyjë menjëherë që të shmang një akt marrje të licëve. Kush do të kuptojë shkodrën? Mjafton të lexosh këtë shkrim për të kuptuar etjen për krim të palëve kriminale. Dje ata që vran, qysh në 2020-ën e kishin një ëndër, të shpallin shkodrën në Republikë të Pavarur. Betejë për të mbajtur premtimin vijon. Po presim SPAK-un të ndërhyjë në mënyrë urgjente, siç bëri me rastin e vrasjes së Enea Thomullarit në Elbasan, që të rrohoqi me urgjencë dosjen penale, pa ia lënë asnjë ditë për ta hetuar prokuroria dhe policia e Elbasan. Sot SPAK duhet të shkojë në shkodër dhe me të njëjtën praktik të marrë në dorë hetimin e kësaj vrasjeje, duke e bashkuar me procedimin numër 9, që ndryshe njihet si dosja metamorfoza. Forca dhe suksesi i SPAK do vlerësohet jashtëzakonisht shumë nëse zbardh këtë ngjarje të këtij kalibri, papritur të zbardhin Licët të parët, që jam i bindur se brenda javës ata e zbardhin. Ka ikur koha që SPAK të pres biseda të gatshme në Sky, të sjella shqeto nga Franca dhe Belgjika për të zbardhur ngjarjet kriminale. Bujrum, ja ku është ngjarja në Dobraç, le të shkojnë t'i vënë pikat mbi SPAK dhe BKH, apo nuk ka Sky në këtë ngjarje.